E kur unë ajo me koncentrune, edhe më ndej, truni është blank, edhe veç... Ta bën tretimin, edhe veç një shumë dore me letër. Nështë ta spatë në bolë, vigem që ka të lënë se që më ndej, të të ishëm. Jo, jo, jo. Ko dhe të të frizirë ka të bën me bumata. I që më ka bu veni, pra e shami. Në ndyshme ka më ndyshme. Shumë, PS, mëse si të shamimo. Po jo, atëm se që qa? Pjokt? Që kisha? Ma. Jo, krema. A kre? Po, to që i përdojnë në dikë. Përveç asë lëpisë e në mandri... A që t'kallëzaj e thot ajo, dikuj në mo. Po. Jo sot s'po du. Po. Përveç asë lëpisë e në mandri... Orta, rrëq ashtu? Shlak. E sa të në kanë që me alarma të iPhone-i. Edhe zilja dhe alarmi. A e ke nini me? Që shio? Orta që do herë. A është Nokia. Të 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 Me në është mërë e këna hapë që shuhuj. Me në është ti në menë. Shë fani. Kërë e shikaj shaman.